Vemi njërë këtej na plaka, ta acarojmë që këtej na toka, o burrë dhjot. Te harra është aty lart. Ua ma! Ma! Ua pla! Qa ke që vërtet, shejtan? Se kjo njerëz, janë gjuhë njerëzit. Po mirë, moj, po pse s'përgj... Vërtet, o ma, o ma, si shkalluar në kokë. Po E mi- shkalluar jeti. Po mirë, mo, po thras me dashuri, moj. Po, 100 herë. Ul zeri me dorë, ti, lop, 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 Po se kisha mendjen, moj. Po më pa vonë, mos janë njerëzit në gjumë, unë jam shpitime. Je shpitë ti po hule grykën. Se tjetri ka fëmijën, gjumë ka, vetë fle, punon tër natën. Po jemi fshat, ose Po ti jesh me fshat, pse je fshat e qa, do bërtasë si e shkalluar ti. Po mirë, me, unë erdha me dashuri, më ku është Jo, mami, pa. tha, tha shumë ande lartën ata. E, ja erdha, po shikoj Qa që po? harrë, ti më bërtit është ulja. Po shikoj një harrë, me di se i ka hyrë, ka filluar, Niza i ka shpje krima shejtan, që si e ka verë kokën, oj, oj. Pse e moj? Zoti spërkasi, më i bie nene, zoti spërkasi. Qa kanë këtu me? Ka vajtur Miza, më i ka... Ka hedhur krima, me. E, Po ajo e shkret mizë në çdo vend e të krima jo. Çdo vend, shiko. Ja, Allah me ulurime, Dale, me. apo jo. Ja. Oj, unë e shkreta, oj, si oj, është? oj, unë e shkreta. A, bira, bira, A, bira, bira, do t'i spërkasim qiknë. Ej, më, Moj do t'i spërkasim, Ej! moj do t'ndihmoj unë, moj, se kam bërë palestër, tani do t'i marrë unë ato. E po do marrin pompën atë që është me Pompat. bateri, se ajo e shumë presion. Do Lart, duhet vetë t'i pi një lart me zemra. Ti pi lart me pom Po krah. jo me budalla që ka drejt i dimër dhe dhe i O po do na vrasësh. Po bëj tutje moj se kam punë, majmun. Tu marr flamë sa futa me këta nga koka. Po çka ke Po do mo? marr ca shkarpa me se do Po ngroj i lash qumshin, ata të moj. shtëpisë atje Do dhe mirë lopë pastaj do ngroj qumshi, do marr dhe ca shkarpa. unë i lash ata atje thash do vetet e mamit i vërtet. Keqen Po ma. tasi, o ma, o ma si shkolluar. Mirë, po. A vash me qetësi me dashuri mamit jo. Mami. Po ma, o ma. Ti ti ku s'përgjigjet e ka një je. A thua, po Po e sa ka. se më zgjoje mo. Allahu na ruaj. Sa Ti me zgjojna veshtë, unë veshtë i kam e di. E, Nuk jam shullak, nuk jam bërë akoma, dale. Po ta bëjmë sot në këtë me spërkatje, të ndihmoj unë ta Ta bëj. bëjmë, ta bëjmë urgjentisht. Të ndihmoj unë aty Do pi ndi- lart. Jo lart, budalla. E me mirë më vërtet. Rri vet me pomp lart në art me budalla që drejtit. Gjim Ah, rëdhe ma të anën e anën, shkreta. pastaj hym na brenda kështu. ja. E se do ta bëj unë po gjëmë. E, he. E bëj unë ti më e vri mendjen. Do ta ti ta bësh, më do ta vën kurrisë e do vish ta spërkaç. Po ti ç'ke e bëj Nuk unë ta po. bëj unë. Gjë për çaj. He, më he. E me gjumë qikë se është mua bëjt He, më serioz, se po moj. s'ke dhe këto shkarpa se më duhen në rënë qumshi pasaj. Po është mua bëjt serioz. He. Unë kam menduar, jo kam menduar, po kam rezervuar vend për në Turqi do mbjell flok. Rezervuar në Turqi. Të rezervuar në Turqi, më ka. Moj po... O zotë Moj po ç'a po thojmë se s'po të kuptojmë, ç'a po thojmë O se s'e kam zemra do mendjen. mbjell flok. Bëj tutje. Moj gjumë tani unë them mua bëjt serioz kjo. He, moj, he, fol, moj. E t'ja shtribe të shkarp na koka. Do na bini, moj do na Ush. qërrosh. He, Edhe po thoja që do mbjell flokt. rezervuar më. Do mbjell flok Turqi. Qa floku do mbjellësh ti? moj? Ja, me këtu, shikoj çik, i kam ballin në mes të kokës. Ha, qysh me, je Ka më i mirë, ballë. mirë e ke. Uli baluke kështu, ja. Uli kështu ja dhe e mirë. Po Qa do? jo, me qa t'ju Po ti aq surrat ke, maj, aq ball ke. Ka njerëz që kanë balli me 2 hektar të madh, na? Edhe e qefin e bëjnë kështu edhe s'thon gjë për do mbjell flok. Moj, Nuk po e s'kam kam dëgjuar gjetë- ndonjëherë. Moj mbjell floku, qa e ke ti me far kungulli e ke me? Po mbi, Apo far gruri. mbillet mo. Allah unë arroj të zot, mi do mbledhësh Ka me dal gjithë, po ka moda shkritur moj, i. tani janë bërë eksperimente gjëra dhe mbillet. Nuk mbillet floku, me bis kam dëgjuar ndonjëherë. Moj po e kam mbjell një shoku im flokun tullac moj. E qa? E ishte tullac, I kishte biu flok. na mishin? Po, të mbin flok, të fusin flokat apo plake që të rritet. Ku ta Është si fusin? floku jo. Ku ta fusin? Me ta të shpojnë kokën me kështu ja Të me marrë të budalla që po mirë e kemi. me piskatore moj. U po po bëj tutje. Te te heqin, ore më dëgjoj tani mua beti. Nuk do vesh moj. Ç'është kjo kështu? Më je serioz apo jo? Të Moj heqin, ti mirë e ke, po kam edhe punë unë. gjëm çik. Do mbledh shkarpa, he? Ti heqin me tani, nëse ti ke flok tuja, He. edhe nuk e këtej, He. ti heqin këto këtu ata me He. piskatore. Pasaj? Pastaj ta çaj mishin, He. ta çajnë aty për shembull ku ka qenë floku ose ku do mbillet floku, ta çaj mishin e ti fusin me piskatore. Pa, Ty pa, nuk do pa. them? Po se jenë kështu, janë gjylpera atje. Je me qetësuse, të bëj 10 gjilpera ata. Të morë të dreqi trut e tu, mo, o Mo trupesh. të bëj 10 gjilpera që mos ndihesh, mo. Mo që do t'i futel me trupit më i dhjes je bos, s'të duhet. Po mirë, se Qysh miu miu, me, qysh miu miu. Po mirë ja pa flok, për shembull këtu unë e mbjell e ba me flok. E, me drejt se miri ke lesht. Po mirë, mirë, se çka ka, me shoqet e mia bëjnë vetllat, mbjellin vetllat, Allah na, mbjellin flok. Allah na, s'kam dëgjuar ndonjëherë të mbjellësh lesht e kokës edhe vetat. Më çfarë është kjo kështu? Moj po Më veta, keni shkalluar fare. moj po ju. ndaj që është në Turqi, se vetëm Turqi bet dhe në Shqipëri. Po në Turqi thon janë më të specializuar e ku di unë, e A të kupton. marrë dhe që ç'po E kokën. kam gjetë me ofertë, me 5000 euro. Po, e ofertë që janë ka 5000 euro. O nene, të kem 5000 euro unë, o zoti i madh. Ç'a do bësh? Ç'a do bëj? Dasëm, do martohem edhe një herë me babin. Ç'a thot, pse do bëj edhe një dasëm? Vallaj të kisha 5000 euro, do visha me vella dhe vetëm do martoheshim të dy prap. Pse do mart, për shembull, të vetëm mendje të martosh edhe një herë. E, më vetëm, pse e vdekur jam unë? I vdekur nuk është i vdekur. Vetëm. Po neve atëre kështu me shala mala. Dasëm ishte me atëre? Do punoj unë kjo kocë këtu, ja do më vejnë do mbjellin flok me 5000 euro. Po, me po do t'i mbjedhësh, Do punoj unë e do martojni dy Nuk prap. do mbjedhësh lesh. Do martojni Ke të dy. lesh plot, martohem vetë unë, po punova. Sa të bëj ke madora, apo s'duhet martohem. E martuar jam. Po e kam gjetë në ofertë se ba, e, 5 milion lek më i bie nenes, Po i ke për blej gjithë një jetën dhomë. ato zemra. Qysh me? I ke për gjithë jetën. Po që do më i bie nenes, ja ke lesh plot. Atëherë për para në kohën e Enverit, ishin burrat, ishin tullac. E rrisin pjesën këteta, hop i mbulonin kështu, ja ja. As lek harxhonin, ja Po ja, tani vdiqim vajtëm grop. Ha. E, Po ti vetë çpon mishin atje, o Kokën. budalla që ke dreqit kokën, e bën me vodeca bam be bam për të mbjell lesh. E me dreq me gjithë lesh. Ka paruke plot ai që është tullas, dhën parukën edhe ec dalim me nder për pordh tutje kot. E me dreq. Po Me mirë, gjithë më ka mbjell dalë lesh, moda. Mbill lesh e mbill vetlla. Se ta përvita me këto qep na koka. Po ja, me kam bërë shoqet e mia. Me ta kam bej, bërë me ta bej, vetllat, me ta s'kam bej. vetlla, ato për shembull kanë shkulur tyre. Po i që s'ka mjekër, me do mbjelli mjekër. Po, mbjell dhe mjekrë, një shoku im. Molli mjekër, E. ai shkreti ai sa Bolli gjuna. mje, e kishte kështu ai plake. Qime qime? Prit, kishte çik këtu ai plake? He, me, Gjithë he. Kishte çik këtu, ai këtu s'kishte të faqe ai. Kishte këtej, këtej s'kishte, kishte këtej. Dhe ai tha, më mirë ta mbjell, i than ata, do ta shkulësh fare që mos të bime. Është si i thera, për shembull, i thera u dapti E. tokës. Ju Edhe- ashtu doni me. Jo, edhe ati ti tham për shembull që ti hedhim në një solucion, në një gjë kështu që mos bi me mjekra. Jo, tha, i do ta rris ta. Po ju doni një dru të mirë? Vajtja i atij shpoi fytyrën, A mor, t'ja pun pas ka shpoi bërë. këtë ç'a quhet kjo? Po trupi. Ç'a quhet kjo? Nofla, nofla. Po, shpoi në pa edhe mbolli mjekrën ai. Allah, doli i bukur o zot, si lapure kunatës.